Sara, sa dit kanë detur vajza në spital? Vajza ka shkuar të shtunën në spital, ndërsa të martën ka dalë nga spitali, por të rikthyer sërish të mërkurën për të bërë edhe ekspertizën mjekoligjore. Sa i përket në fakt një tjetër pikpyetje që mbetet në këtë histori është edhe fakti dëshmis, po me qëtë drejti meret një vajze, cila ende edhe sot është nga ana psikologjike jo në gjendjen e duhur për të dhe një dëshmi, dhe madje, burime vëjme dje se pritë të meret sërish në pyetje, për shkak të gjendjes së saj të rënduar, ndërkohë vlen të theksohet se tashmë është marrë në mbrojtje, është ende shumë vonë. Në fakt ndodhet në një qendër sociale për cilën nuk do doja t'jap më shumë informacion për të ruajtur anonimatin e vajzës, të familjes, madje edhe intervistën e zhvilluar dinë e dieshme nuk kam preferuar të jap as vendodhjen, edhe pse ndodhet disa kilometër larg qytetit të Vlorës familja e saj. Për të pasur kështu, do të jenë vetë hetimet e cilat do të nxjerrin më shumë në dritë edhe ato histori.